ka thënë se nëse takimi sot do të shkojë mirë, do të merremi menjëherë me një organizim të një takimi trepalësh. Thank you for your question. So, first of all, we live under each day attacks. That today have been a lot of attacks and a lot of wounded people. Zelensky po thotë se ne po jetojmë çdo ditë në sulmet ruse, edhe tani që flasim jemi në sulmet ruse të ushtrisë Rusisë. And European partners, we will do our best for this. And I think we showed that we are strong people and we supported the idea of the Kemi treguar që jemi një popull I fortë to stop this war, to make a diplomatic way of finishing this war, and we are ready for trilateral, as President said. This is a good signal about trilateral. I think this is very good. Ne jemi gati, thot Zelensky, për një takim trepalësh, për një samit trepalësh shëbarus të Ukrainë. Yes, if the peace deal will be achieved, are you going to be willing to send American peacekeepers to Ukraine? Well, we're going to work with Ukraine, we're going to work with everybody, and we're going to make sure that if there's peace, the peace is going to stay long-term. This is very long-term. We're not talking about a 2-year peace and then we end up in this mess again. We're going to make sure that everything's good. We'll work with Russia, we're going to work with Ukraine, and we're going to make sure it works. And I think if we can get to peace, it's going to work. I have no doubt about it. Disi u shmang përgjigjes presidenti amerikan sepse u pyet nëse sot do të keni një marrëveshje, do dërgojë Amerika forca ushtarake për të ruajtur paqen në Ukrainë, sepse kjo është ideja e garancitë e sigurisë për Ukrainën. Ai thotë që do të funksionojë nëse arrim një marrëveshje, do të kemi një paqe që zgjat, thotë presidenti amerikan, jo një paqe që zgjat ndoshta 2 vite, po do të kemi një paqe që zgjat më shumë sepse do të punojmë të dyja palët. Good. They are first line of defense because they're there. They're Europe, but we're going to help them out also. We'll be involved. Mr. President, Volodymyr Putin mentioned that the war will not end without addressing the root causes of this war. Have you had an Putin ka thënë që kjo luftë nuk mbaron nëse nuk adresohen problemet thelbësore që janë në gjenezë të problemit. I can't tell you, but the war is going to end, and this gentleman wants it to end, and Vladimir Putin wants it to end. I think the whole world is tired of it. Të dy liderët duan që lufta të mbarojë, thotë presidenti I've done amerikan. 6 wars. I've ended 6 wars, and I thought this maybe would be the easiest one, and it's not the easiest one. Kam ndërprerë dhe kam ndikuar në ndalimin apo shmangjen e 6 konflikteve. And they'll be talking about it for a long time, but they'll be talking about the others. Look, India, Pakistan, we're talking about the big places. When you look at, you just take a look at some of these wars. You go to Africa and take a look at that. Rwanda and the Congo, Republic of the Congo. That's been going on for 31 përmend konfliktet në Pakistan, në Afrikën e Jugut, presidenti amerikan, të cilat kanë patur një ndërmjetësim amerikan për arritjen e paqes, dhe po e sjell në kontekstin e Ukrainës dhe tentativave përpjekjeve për negociatat për paqen. Nuk e di se kur do të ndodh, sa pak më herët, por di që paqja do të ndodh, tha Trump. Thank you, Mr. President. Can you tell us about your conversations with European leaders and what they need to see to support an end to the war? Çfarë biseduat me liderët evropian? A great representative group and 7 very powerful, very big countries. Kemi një përfaqësim evropian të shkëlqyer, thot, shtete shumë të mëdha, shumë të fuqishme. Kanë dhënë disa sugjerime, thot Trump, sa i takon evropianëve dhe janë në ndjekje të paqes gjithashtu si ne. For Ukraine and for Russia to achieve a lasting and durable peace if Ukraine cedes its territories that Russia hasn't yet conquered. Do you think it's a fair peace for Ukraine? We're going to have a lasting peace. Just to answer the first part of your question, we're going to have a lasting peace. I hope it's going to be immediately. I hope it doesn't have to go on. Çfarë paqe do të ishte nëse Ukraina, mos gaboj, i erdhi pyetja nga gazetarja, presidentit amerikan pranon të preken territoret e saj dhe ndërkohë vjen një tjetër sulm. Letter from the First Lady, and the letter was hand-delivered to President Putin, and it calls for an end to the war, essentially, because of the children and the children's future.
Why did the First Lady feel that letter was necessary? Was it because she believes that Mr. Gazetarët po e pyesin edhe për një letër që zonja e parë e Shteteve të Bashkuara, Melania Trump, i ka drejtuar presidentit rus për të ardhmen e fëmijëve në kontekstin e luftës. Ishte një letër që mori shumë vëmendje ditët e fundit nga mediat ndërkombëtare. But when she's got a great love of children, she has Ajo ka një ndjenjë dhe dashuri shumë të fortë për fëmijët, thot Trump, sepse u pyet përse ishte nevojshme ajo letër nga zonja e parë. She loves her son, she loves children, and she hates to see Ju drejtua me një letër sepse ajo i do fëmijët e saj, i do fëmijët në tërësi dhe urren faktin që sheh ngjarje të tilla si ajo luftës. Something other than funerals. No, she felt it was a beautiful letter. It was very well received by him. Putin e ka pritur mirë, thot Trump, letrën. She would love to see this end. She would love to see it end, and she edhe zonja e parë says it very openly, very proudly. Dëshironte që lufta të përfundojë. And with great sorrow, because so many people have been killed. Mr. President, last week, Brian, go ahead, Brian. Yes, sir. I've got a question for each of you. Yes. First of all, Mr. President Zelensky, you look fabulous in that suit. I said the same thing. Yeah, look Zelensky good. komplimentohet për veshjen e tij. Ka një xhaketë. I remember that. I apologize to you. Ndoshta në kodin strikt zyrtar të niveleve të tilla, por ka bërë një ndryshim në veshjen e tij. Sot mediat në fakt kanë raportuar gjatë gjithë ditës se Shtëpia e Bardhë ka bërë një kërkesë dhe është drejtuar delegacionit ukrainas për mënyrën se si do të ishte I veshur Zelensky sot. Yes, of course. We are open for election, yes. We have to do safety circumstances, and a little bit we need to work in the parliament, because during the war you can't have elections, but we can do security. We need, maybe, how to say, we need a truth, yes, everywhere, in the battlefield, in the sky, in the sea, yeah, to make possible for people to do democratic, open, legal elections. So you say during the war you can't have elections. So let me just say 3.5 years from now, so you mean if we happen to be in a war with somebody, no more elections. Oh, that's good. I wonder what the fake You like this idea? Yeah. No. Speaking of news, Zelensky po ngacmohet në një farë forme për situatën e tij të brendshme politike në Ukrainë dhe kërkesat ligjore që do të kishin dhe do të shkaktonin si pasojë vendimet e tij nëse arrihet një marrëveshje. Pra çfarë është e nevojshme nëse ai duhet të drejtohet parlamentit